Edit Harxhi dhe Ervin Kulluri kanë dorëzuar sot në selinë e Partisë Demokratike propozimet e tyre për ndryshimet në statutin e partisë më të madhe të opozitës. Në një dalje para medias, ata kanë prezantuar vizionin e tyre për Partinë Demokratike dhe ndërhyrjet që duhen bërë në dokumentin bazë të jetës së partisë për të ngritur Partinë Demokratike. Ajo që bie në sy është se ndryshimet në statut nuk prekin kryetarin e partisë, por vetëm strukturat. Por këto ndryshime nuk mbështeten nga figurat e njohura të PD-s, si Astrid Patozi, Ridvan Bode, Majlinda Bregu dhe Besnik Mustafaj, të cilët më herët kanë dorëzuar në PD një platformë ku kërkohen zgjedhje të reja për kryetarin e partisë. Ndërkohë, ishnën kryetaria e PD-s Josefina Topalli nuk është rreshtuar as në krahët e Edit Harxhit e as në krahët e Astrid Patozit.